Rikthehen rreshtet e dëborës në juglindje të vendit. Prej orës 3 të mëngjesit të sotën, dëbora ka filluar në zonat e larta malore, duke zbritur më pas edhe në shtetin e Korçës. Në zonat malore, trashësia e dëborës ka shkuar deri në 15 cm. Si pasojë e rreshjeve nga sa bëhet me dije nga burimet pranë ARSH-s, akse nacionale përfshi ato kryesore nga Kapshtica deri në Qafthan, por edhe akset e tjera janë të kalueshme normalisht. Në segmenti rrugor të Dardhës, mjetet duhet të përdorin zinxhire nga kilometri 6 deri në 14 për arsye sigurie. Nga firmat kontraktore është punuar që prej mëngjesit në akset rrugore për kriposjen dhe hapjen e rrugëve. Rekomandohet për drejtuesit e mjeteve të tregojnë kujdes në akset kryesore për shkak të prezencës së borës dhe lagështirës. Për sa i përket energjisë elektrike, problemet janë shënuar në fshatrat e njësisë administrative të Progrit në bashkinë e Devollit.